Valsi Titanicut për deputetët pa merita. Nga Leonard Veisi. Gjas Pirakja u zgjodh deputet pasi kandidoi me Partinë Liberale. Shpërthyen fishek zjarrët dhe u bën një foto familjare, sepse në çdo rast, një njeri publik duhet të jetë paq familjar në sytë botës. Ky është epilogu komedisë së njohur të autorit rumun Tudor Mushatescu, e që nga Teatri Kombëtar është ngjitur në skem bazuar mbi titullin original Valsi Titanicut, e ku aktori mirë njohur Roland Trebicka interpreton rolin më emblematik të tij. Po ta lëmë më njanë veprimtarinë regjisoriale e të flasim për thelbin e veprës, atë që përcillet përmes dialogut skenik. I shkretit Gjas Pirake, të rjetën kishte qenë një nënpunës administrate, i thjesht e pa pretendime. Por me qënë se trashgoj pasurinë të vllajt, i cili u mbyt aksidentalisht si pasagjer në një anije rangall, duhej do e mos të ishte dhe dikushi në shoqëri, sepse me sa duket, ka një proporcion të shtrejt midis të pasurit para dhe të qenit dikush në jetë, por pa para. E në këto raste, pozicioni duhet plerë. Këtë në e shpjegon edhe shkrimtari britanik Thomas Hardy, ku në romanin e tij të famshëm, Tesi i Derbervilve, flet për stemën e Derbervilve, të cilën, një familje që po pasurohi, ja kishte blerë një familje të vjetër kalursiake, e cila e kishte humbur fisnikrinë e dikurshme. Pra, shit blerje. Ndaj, të shoqes dhe së vjerës së Gjas Pirakes, u lindi ideja që të hidhnin ca para nga ato që u raqyl për his, me qëllim që Spiridon Gaqe Nuçuleskun të fillonte një karrierë politike. Mirë po një gjë të tillë, ai si njeri i ndershëm që ishte, nuk e kishte pëlqyer. Madje e kishte urryer gjithmonë. Por njeriu shpesh gjendet nën presion dhe presioni familjar është një prej tyre, ku ti i vën me shpatulla për muri, me arsyetimin e rregullimit të imazhit të gruas dhe jetën e fëmijëve, dorëzohesh dhe pranon të merresh me politikë. Edhe nuk ja ke haberin fare asaj. Mirë po Gjas Pirake ynë, veç haberit që i mungonte, kishte edhe një tëmet tjetër. Ai ishte frikacak. Do me thëmë, kur them frikacak, nuk është se e thinë në armë e dhjeu në brek. Ai thjesht kishte frik të kandidonte për deputet. Dhe këtë qëndrim, si rallëherë natyrës së tij të përkullshme, e shprehte me forcë indignat. Ishte ky nervi një njeriu të butë, arsyeja që e bënte qesharak në sytë e familjarëve, të cilët i kërkonin llogari në vazhdimsi, sidomos vjetra. Ore Spirake, ti i thuaj që ke frikë që të zgjidhesh. Ja na tregoni të gjithëve. Pse ke frikë të zgjidhesh deputeti? Dhe Gjas Pirake kishte një mendim të kristalizuar me veten, pa çka se nuk donte të trumbetonte. Por këtu përmblidhet dhe i kthehet vjerës së tij posesive. Po s'mund të gënjej njeriu më i vjerë dashur, se që të bësh politik sot, duhet të mashtrosh të tjerët duke qenë i ndërgjegjshëm që po i mashtron. Të bësh politik sot, duhet të kërkosh votën njerëzve, për të cilën edhe duhet u japësh diçka. Çfarë t'u jap Spirakja? Dhe tregon xhepat poshtë. Pre Spirake. Kur zot. Ti thua se ke frikë që të zgjidhesh. Ai sa unë e di vjerë. Ti, ja na i tregon e gjithëve të shiti. Çfarë ke frikë të zgjidhesh deputeti? Po se që, po së mund të gënje njeri më i vjerë dashë. Se që të bësh politikë sot, duhet të mashtrosh të tjere dhe duke qenë i ndërgjegjshëm që po i mashtron. Të bësh politikë sot, duhet të kërkosh votën njerëzve, për cilën edhe duhet të japësh diçka. Çfarë të japësh Spirakja, këto të japësh Spirakja. Kjo është një sentencë, koncentrim për voje që tregon se jo sot si fillimi i vjeçarit, por dhe më herët. Politika është zhvilluar në të njëjtat kushte. Premto, mashtro, fito. Mirë politikanët tuaj, se me tërë këto dallavere që u veshin si qyrk, asnjë do të ishte bërë njëri i tillë. Por jo, të bërit politik është një profesion shumë i kërkuar dje dhe sot, dhe në të ardhmen nëse mund të parashikojmë. Dhe koncentrimi i përvojës vazhdon sërish me dialogun që pason nga vjerra. S'ka nevojë të japësh, as të kërkosh, se zgjedhjet do të jenë të lira. Do votohet për atë që do, por ama nga kutia e votimit do të dalë ai që duhet. S'ka nevojë të japësh, as të kërkosh, se zgjedhjet do të jenë të lira. Do votohet për atë që don. Ama nga kutia e votimit do të dalë ai që duhet. Proverbiale. Ja, kjo është e gjitha e vërteta. Do me thënë që puna nuk do as mend as kalem. Bëjmë një indjetro e vazhdojmë me slow motion. Votohet për atë që do, por ama, nga kutia e votimit, do të dalë ai që duhet. Bukuri. Por, kjo është edhe ajo që nuk do Spirake e pakorruptuar, i cili e vazhdojmë për baljen e ti me vjerën. Pikërisht për këtë kam frikë,
se zgjidhem deputet pa pasur asnjë merit, pa bërë asgjë në jetën time që justifikonte sadopak ngritjen në një post kaq të rëndësishëm. Keris për të, kafrike dhe papulli, sepse këtë zgjidhem deputet pa pasur asnjë merit, pa bërë asgjë në jetën time që justifikonte sadopak këtë ngritjen time në një post kaq të rëndësishëm. O Zot, them me vete sa herë më jepet rasti ta shoh valsin e Titanikut. Ky Tudor Mushatescu mos valle ka shkruar komedinë e tij për këtë parlamentin ton, se dhe fjalimi i Spirakis në majtë të balkonit ditën e zgjedhjeve dukej si në një mehanë shqiptarësh. Ju lutem të mos votoni për mua, sepse unë s'kam bërë asgjë për ju. Po si t'u gënjej, t'u shqep në palavra? Ju lutem të mos votoni për mua, të mos më votoni, sepse unë s'kam bërë asgjë për ju. Po si t'u gënjej, t'u shqep në palavra? Kote keqja Spirake, nuk të dëgjon njeri, sepse edhe aty ku është vendosur ngjarja, njerëzit bëjnë të kundërtën e asaj që u thonë. Dhe ashtu, pa merita, si që zgjodh Spiridon Gaqe Nequlescu, vetëm se shoqja paguajt sa para, që si kishte as të vetat, ashtu zgjidhen deputetët edhe sot e kësaj dite. Jo në Rumani, por në Shqipëri.